Antarët e qetës së korrupsionit në Ministrinë e Brendshme, të goditur nga SPAK për afirën e radhës me tenderin 28 milion dollar për uniformat e policisë. Pas javës së dytë në qeli, kanë nisur të zbërthehen duke orientuar SPAK drejt peshqve të mëdhenj. SPAK ka bindjen e plotë se grupi të arrestuarve me në krye drejtoreshën e prokurimeve Edlira në qellari janë thjesht zbatuesit e afirës korruptive dhe se pas tyre fshihen peshqit e mëdhenj të korrupsionit që do të ndanin parat publike. Nuk ka shumë dyshime se pas afirës qëndrojnë shefat e Edlira në qellarit, por për të shkuar drejt tyre duhet që një apo disa nga të arrestuarit të kthehen në bashkëpunëtor të SPAK dhe të rrëfejnë të vërtetën e plotë të vjedhjes. Dhe pikërisht këtë synon SPAK. Gjatë marrjes në pyetje të zbatuesve të skemës së korrupsionit, njëri prej tyre i ka dhënë disa sinjale SPAK-ut në lidhje me përfshirjen e korrupsionit të prokurimit publik, si garancia e fundit për realizimin e vjedhjes së parave publike, për tenderin e uniformave. Në fakt, ka pasur një ankesë në Komisionin e Prokurimit Publik në lidhje me shtojcat abuzive të tenderit. Kjo ankesë është hedhur poshtë me shpejtësi nga komisioni, duke i hapur rrugë kështu vijimit të procedurave dhe realizimit të vjedhjes. Komisioni i Prokurimit Publik është dora kryesore e Edi Ramës për aferat me tendera në Shqipëri. Ky komision është gjykata e tenderave në Shqipëri me fuqi të madhe vepruese, ku mund të vendosë përfundimisht përfituesin e një tenderi, duke përmbysur në rast nevoje procedurën e zhvilluar nga një drejtori, ministri apo bashki. Kur një drejtor futet në pazar për ndryshuar fituesin e paracaktuar të një tenderi, deputetët apo oligarku vendosin në lëvizje Komisionin e Prokurimit Publik, i cili sipas direktivës për përmbysjen e procedurës dhe shpalljen e fituesit të paracaktuar. Antarët e komisionit emërojnë nga Rama dhe rrjedhimisht veprojnë sipas sinjaleve të tij. Kryetari i Komisionit të Prokurimit Publik është Jonait Myzyri, i njohur ndryshe në rrethet e biznesit dhe politikës si Xhuxhi i pangopur. Një vit më parë, Edi Rama me procedurë emergjente dhe në shkelje të ligjit vuri në rresht kuvendin duke emëruar Jonait Myzyrin në krye të tenderave. Ndoshta në atë kohë Edi Rama s'ia kishte dëgjuar kurrë emrin Myzyrit, pasi ky i fundit i është rekomanduar si njeriu i duhur nga një deputet i korruptuar në bashkëpunim me oligarkët dhe grabitçarët e mëdhenj të parave dhe pasurive publike. Gjatë një viti në krye të gjykatës së tenderave, Jonait Myzyri ka marrë pjesë në aferat më famkeqe me tendera që janë realizuar ndonjëherë në Shqipëri. Myzyri merr urdhra nga një funksionar i lartë i PS-s, deputet super i korruptuar dhe i mbuluar me parat e drogës, që në fakt është njeriu që dikton tenderat korruptiv me vlerë të madhe në shëndetësi, pushtetin vendore të tjerë. Jonait Myzyri dhe çeta e tij në këtë komision kanë marrë pjesë me firmë dhe vul, edhe në aferën e uniformave të policisë, duke rrëzuar ankesën. Emri i Jonait Myzyrit ka nisur të përmendet nga grupi i korrupsionit para SPAK-ut. Megjithatë, Jonait Myzyri i përfshir edhe në disa ngjarje të dyshimta muajit të fundit, të fshehura deri më tani nga policia, nuk është peshku i madh. Ashtu si Edlira në qellari, edhe Jonait Myzyri është dora e kokave të korrupsionit në Shqipëri. Kokat ende nuk janë goditur nga SPAK. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.